Kjoftë do Jesu Krishti. Në Ungjillin që sapo e kemi dëgjuar, kemi fjalë solemne dhe bindëtare mbi mënyrat me të cilat misioni i Jesu Krishti dhe nxënësve të tij prodhon jep shumë fryte. Por në këtë deklaratë të sotme që e kemi dëgjuar dhe qendrore të Krishtit ku thotë: "Nëse kokra e grurit që bie në tokë nuk vdes, ajo mbetet e vetme. Megjithatë, nëse vdes, jep shumë frytë." Hyn pikërisht në atë kontekst që tregon për takimin e Jezusit si Mesia me Izraelin dhe refuzimin e këtij fundit të propozimit të tij mesianik. Pra, cilat janë këto tema kryesore që përshkruajnë mesianizmin e Jezusit? Krishti e vendos në qendër të mesianizmit e ti dhuratën e jetës e ti dhe mundësin që i është dhenë njeriut për të qenë në gjendje ta pranoj planin e Zotit për jetën e ti. Jesu Krishti na përshkrua një ngjarje qendrore dhe vendimtare në jetën e ti duke u mbështetur në mjedisin bujqësor, nga i cili ai edhe merr imazhe për t'i bërë fjalët e tij interesante dhe të menjëhershme. Është historia e një fare. Një shëmbulltyre vogël për të komunikuar në mënyrë të thjeshtë dhe transparente me njerëzit. Ka dy pika qendrore kjo pjesë e shëmbulltyrës. T'japësh shumë fryte dhe ta gjesh jetën e pasosur. Krishti e di se vdekja është gati mbi personin e tij. Për Jezusin, ajo përmban një mister të frytshmërisë dhe të jetës. Ndritën e këtij vegimi, kuptojmë një shprehje tjetër të Jezusit, ku thotë: "Kush e do jetën e vet, do ta humb. Ai që urren jetën e vet në këtë botë, do ta ruaj për jetën e pasosur." Pra, kushdo që konsideron jetën e tij si një pronë të ftohtë për të jetuar në egoizmin e vet, shumë e mret, shumë e fortë për të treguar heqjen dorë nga realizimi i vetëm i vetvetes, e shvendosin gjithë boshtin e kuptimit të një ekzistence mbi dhurimin ndaj të tjerëve. Vetëm në këtë mënyrë jeta bëhet krijuese, e cila është një burim paqeje, ia dhe jetë, është real. Të dashur vlezër e motra besimtar, Jezusi është i vetëdijshëm se për ta sjellë njerëzimin drejt qëllimit të jetës hyjnore, ai duhet të kalojë nëpër rrugët e errët të vdekjes në kryq. Në vazhdim të kësaj rruge, edhe nxënësi përballet me të, me orën e tij, me momentin e ti, me atë të vdekjes. Me sigurim se ajo do t'a shojë jetën e pasosur, do me thënë në bashkim të plot me Zotin. Historia e fares është ajo vdekjes për t'u shumuar, dhe funksioni kësaj fare është ajo shërbimit ndaj jetës, shërbimin ndaj të tjerve, ndaj vllaut njëri. Jetën e Jezu Krishtit të duash do të thotë të shërbesh. Dhe të shërbesh është të humbasësh vetën jetën e tjerëve, të vdesësh për vetën për t'i bërë të tjerët të jetojnë. Jezu Krishti është ai që jep shembullin e shërbimit dhe ndihmës ndaj tjerëve. Mos harojmë se Krishti zgjodhi kryqin për vete dhe për ne. Kështu që kush dëshiron të jetë nxënës i tij, është i thirrur të ndajë të njëjtin udhtim me ta. Ai gjithmonë u ftesë nxënësve të tij në mënyrë radikale, duke ju thënë se kush e do jetën e vet do ta humb. Pra, ftesa ishte në kohën e Krishtit dhe vazhdon të jetë edhe sot, që të jemi ata që duam të mirën ndaj njëri tjetrit. Ta ndihmojmë njëri tjetrin, t'i qëndrojmë afër tjetrit kur ka nevojë,
E jo që jemi egoista, mendojmë vetëm për veti, vetëm për interesat që mu më interesoj. E që fatkesisht, ndodhë shumë shpesh, që e harrojmë të afërmin ton për një gjah krejt vogël. Ta pysim edhe një vetë vetën, a jam i gatshëm të adhuroj jetën time për Krishtin? A është një mbjellje dashurie ajo se çfarë bëjnë familjen time, ku prej aty duhet të rinë dashuria për Zotin, dashuria për kishën, dashuria për njërë një tjetrin? A jam i gatshëm të shërbej Zotit në vllau njëri? Dashur vlezër e motra e besimtarë, mos harojmë atë se çfarë dëgjuam edhe në refrenin e psalmit, edhe pse kori e ka ndryshu, që thot hyi e do atë që jep me gëzim. Pra, të mundohemi edhe ne në jetën tonë, t'japim edhe gjanë më të vogël që ne e kemi, por ta japim me një gëzim që buron nga thellësia zemrës. Ta japim me një dashni të sinqert që buron nga zemra, sepse aty ku është dashnia që vjen prej Zotit, aty do tjetë edhe zemra jote. E njeriu që zemrën e ka të plotësuar në Zotit, a i mbetet gjithmonë besnik ati, që është rruga e vërteta dhe jeta. Dashur besimtar, jemi në ditën e 5 të nëndiqit kushtuar Zojës Tërnagore. Mos harojmë, se edhe Zoja bekuar qësh në lajmërimin e engjëllit, ju besohet Zotit dhe nuk dyshon në të. Është ajo që neve në ndimon në shumë raste prej dyshimit e besimit që mund të kemi ne. Është Zoja bekuar që lutet bashkë me ne. Është ajo që në ndimon të themi po vullnetit të Zotit. Edhe pse, ndoshta në disa momente apo situata nuk është e lehtë të themi po. Por mos haroj se është Zoti ai që na çndron për krah. Është Zoti që na çndron afër, edhe në vështirësitë tona, edhe në bujtjet tona. Është Zoti që na flet në heshtjen e Tij. Sepse sikur sa thot psalmisti, hyje do atë që jep me gëzim. Dhe lum a njëri që e druan Zotit e që knaqet në urdhërimet e ti. Mos harojmë se Virgjëra Maria pranon dashninë e saj amnore gjithë njerëzit dhe bashkëpunon për ripërtrirjen e tyre dhe në formimin e bijve të hyjit. Prandaj, edhe ne gjatë kësaj meshe të shejte, ta lusim Zojën Tërnagore që të na ndihmojë në vështirësi. Mbi të gjitha, ti kërkojmë asaj që të na jap njëjtën fetë e sajën dhe dashnin e sajt pakufishme. Ti kërkojmë që të na i hapë sytë që të shojmë vujtjet e fshehura të vlezërve e të motrave tona. Ta lusim që të na i hapë veshët që të dimë e dëgju zanin e Zotit. Na hapë gojen që të dimë të shqiptojmë fjalë dashnie e në fund ti kërkojmë asaj që të na i shëroj duart e mpira, që të dim të krye gjestë të dashnije e mirësie ndaj njëri tjetrit. Amen. Qoftë lëvduaj Jezu Krishti.